Jemi rikthyer, Andi Seferi është me mua në studio, nën kryetari i Bashkisë Tiranë. Përshëndetje, mirëseerdhët zoti Seferi. E di që ju kam shkëputur nga puna juaj këtë ditë, kanë qenë ditë të ngarkuara edhe për ju, që kanë bërë inspektime në terren për të parë nga afër gjendjen e banorëve, po unë dua ta nis bisedën me ju me lajmin që u dha një ditë më parë, miratimin në Këshillin Bashkiak të bonusit të qiras për një vit apo jo për 554 familje. Kaq është numri i familjeve që mund të përfitojnë deri tani apo po verifikoni të tjera? Ola, faleminderit shumë edhe për këto minuta që jemi së bashku dhe për gjithë punën e madhe që keni bërë për sensibilizimin, informimin dhe duke qenë pranë qytetarëve të Tiranës, banorëve të Tiranës që kanë psuar dëme nga tërmetja dhe realisht është një punë gjigande që bëni. Detyrën kemi bërë. Nga ana tjetër është një punë e madhe që po finalizohet hap pas hapi, t'i kthehemi pjesës së bonusit të qiras. Pra dje ishte një hap, vetëm hapi parë i bonusit të qiras për sa i përket 545 familjeve. Që do të thotë? Dhënia e bonusit është finalizimi i një procesi zinxhir duke filluar që është në ditët e para që në momentin mbasi ndodhi tërmeti, pjesa e verifikimit janë verifikuar deri më sot, janë inspektuar deri më sot nga inxhinierët e Njësive Administrative dhe të Bashkisë dhe janë rreth 650 pallate dhe 3200 shtëpi. Që do të thotë inspektim, do të thotë kalimi pranë tyre, verifikimi në ato hallkat primare të procesit, nga të cilat pastaj kush janë banesa për të klasifikuar si të jo të banueshme, i nështrohen procesit pranë Njësive Administrative për sa i përket aspektit të bonusit të qiras. Pra, është një hallk, janë disa hallka të cilat kanë funksionuar në mënyrë më perfekte, që do të thotë dje patëm 545. Neve që merremi me 545 apo 554? 554. Tashtë e kishëm gabim. Jo, 554. Dhe për neve që jemi pjesë e administratës, kuptojmë se sa e rëndësishme është kjo gjë dhe se sa shpejt janë bërë këto procese. Pa. Duke pasur nga mbrapa një armatë të tërë punojësish, qoftë nga njësitë administrative, qoftë në drejtoritë përkatëse, qoftë në Bashkitë e Anës, dhe duke falenderuar dhe Këshillin Bashkiak, që bënd të mundur hapin e parë. Por, është një proces që vazhdon, që do të thotë nuk janë këto kredit, nuk janë këto bonuset dhe unë bëllë. Pa, mund të këtë tjera. Jemi dita në ditë, ora në orë, të gjitha njësitë administrative që janë të porositura, të gjitha specialistët që janë pranë këtyre njësive, marin dhe shënojnë të gjitha familjet që kanë nevojë, familjet të cilët janë si rezultat i mos banueshmërisë më të banesave tyre që është certifikuar nga Instituti i Ndërtimit dhe nga pjesa e inxhinierëve paraprakisht të bashkisë me dokumentat përkatëse. Pra, madje edhe pjesa e dokumentacionit është shumë facilituar. Në qoftë se më përpara pjesa e bonusit të qiras do t'i nështrojë një kontratë pranë noterit midis marrësit dhe dhënësit të banesës, tani mjafton pjesa e certifikatës, pjesa e aktit të inspektimit që bën Instituti i Ndërtimit, certifikatë familjare, formular pranë njësisë administrative dhe këto janë dokumentat që shoqërojnë këtë proces derisa i doli emri. Po. Dje. Tani pyetja ime është, e gjeni ju, e gjen bashkia shtëpinë me qira apo mund ta gjej banori që është prekur nga tërmeti dhe ju i keni paguar ose do i paguani për një vit qira? Atëherë, për sa i përket pjesës menaxhuese, siç mund ta kuptosh, është një proces shumë i vështirë, po të menaxhohet nga bashkia pjesa e gjerë. Atëherë, në bazë të vendimit Këshillit Bashkiak, dhe ndar përkatësisht, sepse jo çdo familje në bazë të strukturës saj do të marrë të njëjtën sasi lekësh, të njëjtën sasi të arë. Pra do të themi, në bazë të strukturës familjes, janë të ndara kush do hyrë në 1 plus 1 që ka këtë çmim reference, kush do hyrë në 2 plus 1 që ka këtë, me numër banorësh, pra me numër familjarësh. Nga 1 deri në 3, 1 plus 1 janë standarte të vendosura, pra nuk janë standarte të vendosura. Normalisht mund të kuptoj dikë që
jetoni si përfaqe më të madhe, por duhet kuptojmë që jemi në emergjencë, dhe kjo është sistemimi më i mirë i mundshëm, dhe gjëja më shpejt që mund të vihej në ndihmë të kjo. Po kjo është gjithsesi e përkohshme. Pra, ju keni vendosur të paguani për një vit qiran për këta banor, numri është 554 tani, po mund edhe të rritet në vazhdim. Absolutisht, edhe sot edhe në këto momente që ne flasim, gjithnjësit përthithin nevojat që kanë dhe përthithin në pjesën e dokumentacionit. Çfarë ndodh më pas apo ju pastaj automatikisht bëheni pjesë e planit të ndërtimit të qeverisë? Atëherë, në një procedurë në kushte normale, do të ndodhte që mbasi të inspektohej banesa nga instituti, do vendose çfarë do bëhej me këtë banesë. Do rindërtohej apo do rikonstruktohej apo do shëmbet. Do shëmbet për të mbi bazën e asaj që do shëmbet, atëherë do vazhdoj procedura. Por pikërisht për t'i dhënë oksigjen, ta quajmë, qoftë bashkisë, punës që do bëj bashkia në tarnë. Por nga ana tjetër, duke qenë prioritare jeta dhe rehabilitimi i dëmeve të post-tërmetit për familjet, atëherë bëm të mundur që edhe familjet të akomodohen në një banes decente, në një banes normale, si që është pjesa më e madhe e popullsisë, duke krijuar mundësinë që gjatë këti viti gjërat të skanohen dhe gjithse cila, sepse jemi vetëm pak ditë nga tërmeti. Pra, unë edhe njerë dë doja shumë gjej mundësin që të falenderoja edhe banorët, edhe qytetarët, por dhe të gjithë ata pjesë të strukturave të bashkisë Tiranës që bënd të mundur, pa u panikosur nga situata, por bënd të mundur që të gjithë bashku të jemi në këtë fazë, ku hapi parë janë 554, por që të po vazhdon. Ka dhe një problem tjetër, jo problem, ka dhe një informacion tjetër. Neve kemi 7 qëndra sociale. 7 qëndra sociale ku ofrohen 3 vakte, ofrohet fjetje, ofrohet shërbim psikosocial që është shumë e rëndësishme në këtë aspekt, në këtë moment. Dhe janë të sistemua rrëth 515 njerës, ku 400 për tyre kalojnë natën. Aty. Pra, këta mund t'jen target për fitimin e bonusit? Këto janë target, sepse këto janë shkëputur nga banesat e tyre. Sepse është e pabanushme. Por, derisa të shkoj pagesat e këta, është pozicioni i qendrës sociale. Unë do të thoja vetëm këtë, përfitoj nga rasti, që gjithë ky përshpejtim i këtij procesi të dhënë të bonusit të strehimit, ditën e hën 554 aplikantët i kanë lekët në llogaritë e tyre. Pra, është një diçka shumë e përshpejtuar, shumë e shpejt, dhe ajo që do doja të bëja thirrje, meqense me drejt bën, i kanë lekët në llogari. Do t'i kenë. Do t'i kenë lekët në llogari. Pra, procedurat do t'i përdorin për atë shtëpinë se apo jo? Mi pra, për shpinë flasim, për banesën... Si do të mbikëqyrni këtë proces? Atëhere, përsa i përket pjesës, ti themi pjesës gjetjes e banesës, dhe prandaj unë bëjë thirje dhe falimderit për sëri që jemi së bashku, mos të humbin ko personat të cilët kanë marë bonusin, por dhe të cilët e din që do të marrin bonusin në mbledhjen e ardhshme që është e këshillit bashkiak, që është në çdo moment jemi gati që ta bëjmë, por mjafton hartimi i listave, i dokumentacionit, i bëj thirrje që të shkojnë të kërkojnë shtëpi për shtëpi me qira. Pra, kjo do t'ju lehtësonte punën, që banori, familja e prekur ta gjej vetë shtëpinë me qira. Ju i sigurojmë. Neve japim në bazë të këtyre standardeve. Tani kam shumë pyetje nga publiku, po ju ndjekin zoti Seferi, dhe një nga pyetjet është kjo. Ola, të lutem, thotë, Tirana është mbushur me depozita dhe për mua është alarm sos. Çfarë plani ka Bashkia e Tiranës? Atëherë ka filluar puna për uljen e depozitave në katet, në tokë, ti themi. Pra në katëve të para, për të bërë të mundur mbi gjitha lehtësimin e peshave. Po, është një problem që neve e dim, është një problem shumë i vënë në fokus të punës tonë, duke filluar që është nga palatet që kanë shfaqur rrezikshmëri, i referohem jo të Kinema Partizani ose palatet të tjera, që
sepse siç mund ta kuptoni, një gjendje emergjente që kërkon shumë fronte njëkohësisht, normalisht ka prioritet jeta, ku përfshihen edhe këto, dhe pjesa dhe proceset të tjera. Ka filluar çmontimi i depozitave. Nga kush? Apo duhet ta bëjnë vetë qytetarët këto? Në qoftë se ato sensibilizohen dhe bëjnë më dhe vetë nuk ka, por nga strukturat e bashkisë kanë filluar ulja e depozitave për sa i përket lehtësimit të tjetër. Si ta hiqun depozitën kur unë nuk kam ujë në shtëpi? Mirë, kjo është pastaj pjesë emergjente, më thënë nuk hyn ke pjesa e emergjencës së çështjes. Jo, dakord, e kuptoj, është një emergjencë dhe jam dakord me qytetarin, me ju, me se në disa pallate madje ka shkuar dhe vet policia që i ka kërkuar njerëzve të bëjnë zhvendosjen e depozitit, por në ndërkohë s'ka ujë, zoti Seferi, s'kemi ujë 24 orë, si do ja bëjnë njerëzit? Do të përballojmë dhe këtë problem, me fjalë pjesën e furnizimit me ujë, në ato vende që do të jetë, sepse furnizimi me ujë 3 herë në ditë janë. Pra, atëherë, duke mos u lidhur... Në disa zona s'ka as të rendit. Shiko, kjo është argument që nuk është argument emergjent. Pra, 3 herë në ditë, në familjet normale, u i shkon në oraret e bollikshme për të mbushur, për të mbajtur, për konsum. Pjesa tjetër që unë e kuptoj dhe prandaj bëj thirrje qytetarëve që të na kuptojnë dhe ashtu sikur se janë solidarizuar deri në çdo hap toni, edhe kjo është një pjesë që, po, diçka në jetën e gjithë se cilit, nga kjo fatkeqësi natyrore, mund të ndryshoj për pak kohë. Derisa, pra, një furnizim me 3 ujë, me 3 herë ujë në ditë, dhe mos pasja e ujit në ora 11:45, me fjalë, besoj se mund të tolerohet pak, në qoftë se shohim realitetin ku jemi. Një pyetje tjetër që vjen nga një tjetër qytetar. Po në rastin kur janë 2 kurora në një shtëpi, si do trajtohen me qira? Shiko, këto janë gjithë pyetjet aspektit të ka pafund pyetje. Aspektit social, të cilët personat duke ndetur para televizorit dhe unë jap shpjegime pafund të gjithëve jap shpjegime, më mirë të shkojnë ke njësia administrative ku janë personat përgjegjës, plotësojnë formularët, plotësojnë pjesën e dokumentacionit dhe janë. Pra, mos harxhojnë kohën për këto lloj pyetjesh, të presin rallën tek ju që duan t'i shpjegoj, po e kanë shumë më shkurt, shkojnë ke njësi administrative ku është gjithë stafi në gatishmëri, qoftë aspektin social dhe në aspekte të tjera, dhe të mbarojnë punë. Okej, tani unë do t'i lë pak më një pyetje se nuk kam kohë televizive dhe kam shumë pyetje për vete për t'i bërë zotit Seferi, kështu që do përpiqem më vonë të mund të filtroj ndonjë nga shumë pyetjet që po më bërin në këto momente në celularin tim personal. Dua të ndalemi pak tek një diskutim që po e ndersë të fundmi zoti Seferi nga shumë njerëz. Për shembull, disa thonë që tek pallati im, po ju a them ashtu siç e kanë dëgjuar, tek pallati im thot një zonjë, kanë ardhur deri tani 4 grupe inspektimi. Asnjëri nuk ka thënë, më falni, të njëjtin version. Njëri ka thënë shtëpia nuk të është dëmtuar shumë, një tjetër ka thënë po ky muri këtu edhe mund të trëzohet. Po, s'është ndonjë e madhe se kolonat janë në rregull. Një tjetër ka thënë trujt zoti, dhe pra, çfarë do të bëjë qytetari në një rast të tillë? Pa dashur të vëj në dyshim absolutisht asnjë nga këto që juve thoni, ajo që unë them procedurën e rregull të gjithë, që në momentin që qytetari ka sinjalizuar tek njësia administrative dhe ka shkuar grupi i verifikimit, ky është një grup verifikimi i dëmeve që është për të konsideruar për një studim të thelluar apo jo. Po. Në momentin që pjesa e grupit të inxhinierëve që shkon nga njësia administrative konsideron që është diçka pa rrezik, më fal, vazhdon normalisht. Në momentin që ato e klasifikojnë si që ka problem rrezikshmërie, vjen grupi i institutit të ndërtimit, i cili bën certifikimin, bën aktin e kontrollit, lëshon me inxhinierat përkatës, por duke qenë se kemi pasur problemin, kemi pasur që edhe një pjesë të inxhinierëve ashtu siç ishin ditë e para
shprehnat e vullnetarizmin për të parë, për të bërë. Pra, edhe këto grupe inxhinierësh që kanë shkuar, kanë pas bexhin e bashkisë apo mund të kenë qenë inxhinier vullnetar të cilët kanë kaluar, kanë parë pallatin dhe kanë thënë zoti dërujt. Pra, duhet të Jo, kanë hyrë brenda shtëpi. Mirë, e kuptoj, shtëpi, po me fjalë kanë qenë inxhinierët e njësisë administrative ose të institutit të ndërtimit. Që mua nuk më rezulton që ato të hynë brenda. Jo, banorët janë skeptik për mënyrën se si operohet. Pra dhe nuk ndjehen të sigurt në këtë kuptim e kisha. Nëse në një banesë, në një pallat mbrin 4 grupe të ndryshme inspektimi dhe njëri thotë është rrezik. Këtë po shpjegoj. Nëse janë grupe, duhet të ketë besim. Nëse janë grupe nga instituti, nëse janë grupe nga instituti i ndërtimeve, nuk ka shans që thotë zoti të rujt. Pra këtë po të them. E kuptova. Të tjera kritika, janë edhe kritika, vinë në formë kritike. Sigur. Do t'i paraqesim. Patjetër, patjetër, them po sigurt ishin në bashkëpunim edhe sigurt ishin në fjalë mira, jo vetëm kritika. Thon që është vënë perimetri i sigurisë tek pallati im, po pastaj është hequr ai. Çfarë nuk kupton kjo që kur u vu ishte në rrezik dhe tani nuk është më? Atëherë. Ka ndodhur? Atëherë. Është diferencë që e keni ndeshur dhe ju? Atëherë. Jo, unë mundohem të gjej atë momentin që ajo që ka ndodhur. Në momentin që verifikohet nga inxhinierët e bashkisë, atëherë tham që kërkohet edhe një mendim tamam i specializuar institutit. Ka ardhur instituti, e ka parë, nuk e ka gjetur, nuk e ka klasifikuar dhe ka vazhduar normalisht. Pra, detyra jon ishte që të ruanim në rast se ndodhte një tërmet tjetër mbi të gjitha jetët e njerëzve. Pra, kjo pjesa që i distancuam në fillim nuk është se është pasiguri, por është një, duke qenë se pristim sepse është gjithë kjo Tiranë dhe grupet janë të limituara, nuk është se duke qenë se u priste një mendim më i specializuar për këtë arsye bëhet dhe kjo gjë. Ka pyetje pafund nga ato që ju thatë zoti Seferi që ti drejtohen njësive bashkiake, jam lejoni të përfundoj intervistën time. Unë do thoja vetëm do ju bëja thirrje, do përpiqem t'ja bëj pyetje. Do ju bëja të shumta, më beson. Do ju bëja thirrje qytetarëve vetëm për diçka. Çfarë janë gjërat të aspektit social janë shumë mirë të shpjeguara dhe të instruktuara qoftë në faqen e bashkisë, por mbi të gjitha duhet shkojmë pranë njësive administrative dhe pranë drejtorive përkatëse për të bërë pjesën e aplikimeve dhe gjithë procedurave që duhet. Pra, e dyta e kanë shumë më të thjeshtë që ti drejtohen çdo lloj strukture të bashkisë sesa të marrin informacion. Po ju a bëj dhe këtë pyetje se po kom gulin. Një shtëpi në kombinat është paletra, është një shtetase kosovare martuar me kosovar. Për mbi 20 vjet banore atje tek rruga e Qelçit. Çfarë veprimi duhet të bëj thot çfarë veprimi duhet të bëj? Shtëpia ndodhet pranë kryqit të kuq apo jashtë drejtuar kryqit të kuq? Nuk e kuptoj mirë këtë. Çfarë veprimi duhet? Nderuar Ola, për qytetar, për bashkinë Tiranë të gjithë qytetarët janë të barabartë. Sidomos në këtë rast, gjithmonë, por në këtë rast. E specifikon paletra. Ja ta shpjegoj. Okay. Pra, juve neve folëm për 554 bonuse dhe nuk dëgjuat për ato që kishin letra apo për ato që nuk kishin letra. Çë do të thotë? Njerëz të prekur nga njerëz të prekur me banesat pa banushë. Dhe Bashkia e Tiranës gjendet në këtë fatkeqësi, i gjendet në të gjitha format. Pastaj e është nga Kosova, është ajo, këto janë të gjitha problemet që nuk që s'kan lidhje. Juve s'u interesojnë tani, sepse normalisht ne me fjalë duam njerëzit që jetojnë në një shtëpi, me letra pa letra, të martuam, jo, ose është gjë tjetër. Ju kuptoj. Megjithatë, këtu jemi për t'ju përgjigjur. Të martuar mbas certifikatës familjare, sepse patjetër. Sigurisht. Një pyetje e imja tani, se s'po arrit dot ta përfundoj intervistën nga pyetjet e publikut, ka të bëjë me situatën që po mbizotron tek qyteti Studenti. Atje ju keni vendosur, Këshilli Bashkiak ka vendosur të prish 3 godina. Në fakt kolegu im Erion Skëndaj ka qenë atje sot, por nuk është lejuar nga policia të hyjë brenda. Dhe unë nuk e di, se nuk e kam parë me sy të lirë, edhe kamera nuk u lejua të hyjë atje. Ka dëmtime serioze brenda këtyre godinave, pse u vendos të prisheshin ato? Atëherë. Se s'kan pas as perimetër sigurie. Atëherë. Çfarë pash? Gjithmonë në vazhdimësi të asaj që thash, por duke pas parasysh se këto janë procedurat. Po. Jemi në një situatë emergjente dhe procedura shumë e thjeshtë. Instituti i ndërtimeve vjen e shikon godinën dhe e shpall të rrezikshme ose në për të shombur,
dhe vendoset të shëmbet. Kaq. Pra, me, duke pas parasysh atë që instituti jep, gjithë strukturat e bashkisë vazhdojnë punën. Nga ana tjetër, është gjë tjetër rehabilitimi këtyre, ku edhe këto një nga thirrjet kryesore që u bën që dje kur filloi procesi te godina 15, ka qenë administratori njësisë aty, bashkë me gjithë stafin, por duke i drejtuar dhe duke orientuar pikërisht për të bërë aplikime për bonusin e shtëpive. Banorët ndërkohë u ankuan se ju i kishit lajmëruar sot për nesër të linin shtëpitë tyre dhe andaj ata ishin gjendur të papërgatitur. Na kishte lajmëruar dhe në tërmeti, mirë do ishte me fjalë, por problemi është që atëherë i erdhi ralla pjesës së verifikimit gjithë godinave, sepse edhe në këtë moment që ne po flasim, grupet janë terren. Pra, nuk është çudi që në një nga godinat e tjera, me fjalë të themi on periferi e gjitha, sepse atëherë të vi njoftimi që do evakuohet, sepse institutit që e çekoi nga pikpamja e strukturës godinës, vendosi që ajo të shëmbet. Dhe nuk është... Ku do të shkojnë këto njerëz? Do të përfitojnë nga bonusi? Atëhere, po derisa të bëhen dokumentat, ku do të shkojnë? Jo, apo fete... janë pjesë të 554 familjeve? Atëhere, duke qenë se vendimi u mor dje në darkë. Po. Pra, kush nga informacioni që kam nuk besoj se direkt që filloi prishja në drekë, të ketë qenë dikush kaq i shpejtë, por edhe praktika nuk. Por edhe për këta persona, të cilët janë më të menaxhueshëm sepse është numër shumë i vogël në krahasim me gjithë. Po janë 83 godinat. Nuk. Okej. Okay. Një statistikë të qartë, po, sepse të sakt, nuk e kam për momentin sepse fillojnë ato, por i referohem Tiranës. Pra ajo gjithë ajo gjendje që ne përballuam për Tiranën, kjo është një diçka shumë më e thjeshtë për të menaxhuar, që do të thotë edhe për këta persona, për këta familjar. E para, i bëm thirrje të drejtohen, madje shkoj administratori aty për të pasur gjithë procedurat, për të bërë procedurat që është diçka shumë e thjeshtë për ta, sepse marrin vendimin e aktit të inspektoriatit të ndërtimit, kanë certifikatën dhe formularin direkt dhe është quhet e plotësuar gjëja dhe vazhdon. Por derisa të fillojë, derisa të plotësohen këto, janë qendrat sociale, është hapur palestra e shkollës Ismail Qemali. Pra, është dhe njëkohësisht këto le të vazhdojnë të gjejnë pjesën e shtëpive të tjera për me qira. Këto godina, këto tre godina do të shëmben. Po. Do të rindërtohen apo atje nuk do të ketë më godina? Këto godina, çfarë godina ishin? Çfarë godina ishin? 15-a, nëse jo, çfarë godina ishin? Çfarë ishte ti themi destinacioni primar i tyre? Në qytet studentit. Po. Do t'i rikthejnë qytetit studentit? Pa tjetër do t'i rikthejnë qytetit studentit. Me godina apo do jetë një sheshilira aty? Jo, me godina. Do të ndërtohen godina të reja, pra, që do t'i shërbejnë studentve. Pra, duke qenë se në fillim ajo ka qenë origjinë, ka qenë pjesë e qytetit studentit, absolutisht do kthehen në funksionalitetin e tyre. Cila është për ju tani emergjencë, përveç se strehimi i banorëve? Për shembull, zoti Petrit Vasili doli sot nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe thatë kemi kujdes sepse në zonat e goditura nga tërmeti mund të kemi edhe shpërthim epidemish. Madje ai kërkoi të hartohet sa më shpejt plani sanitar i cili do duhet miratohet nga qeveria. E keni ju këtë shqetësim? E keni ndeshur këtë problem nga banorët që janë prekur nga tërmeti? Në këtë situatë, kuptoj, në këtë situatë emergjente, çdo gjë që lidhet direkt me jetën e qytetarëve është prioritet. Pra, duke shkallëzuar pjesën e heqjes nga rreziku për jetën e një tërmeti eventual që mund të ndodhi, pra ajo ishte hapi parë dhe gjëja që të gjithë ishim të prekuar, sepse siç e pam pati një seri lëkundjesh, të cilat jo nuk kishin magnitud shumë të ulët. Pra, ishin për të marrë në konsiderat. Dhe kjo që e mbi të gjitha heqja nga rreziku i jetës qytetarëve. Të gjitha gjërat e tjera, plus aspekti shëndetësor, plus pjesa e kopsheve, çerdheve, sepse Tirana avashavash do t'i kthehet, po i kthehet normalitetit, plus shkollat, gjithçka tjetër është një ti themi një moment dhe është një burim, një front që përballohet nga Bashkia e Tiranës. Po, edhe kjo pjesa në aspektin shëndetësor mbahet
jashtëmase nën kontroll, qoftë nga drejtuesit e qendrave sociale, qoftë nga punonjësit tan dhe okay situata, dhe menaxhohet, jo, nuk ka pasur problem, në dijenin time nuk ka pasur probleme, janë më tepër ndoshta vonesa të kërkesës higjienës personale trupit si rezultat i qëndrimit në një palestër ose por që gjërat të cilat ndodhen në këto situata dhe është e kuptueshme, por nga ana tjetër nuk ka pasur asnjë problem të pyetja e po përzihet një nga pyetjet për të mbyllur bisedën se realisht nuk kam kohë televizive, vjen shumë keq që nuk ja bëj dot pyetjet tuaja zotit Seferi. Më faq që ju ndërpres edhe një herë. E vetmja thirrje që do t'ju bëja, të gjitha pyetjet e mia kanë zgjidhje pranë njësive administrative. Të gjitha pyetjet. Kjo po, kjo drejtohuni strukturave, drejtohuni personave që janë në terren, persona që shifni me bexhat e bashkisë, drejtohuni atyre. Po, çfarë do të ndodhë me zonën e kombinatit, deklaron një prej banorve të kombinatit, se na kanë thënë që ajo është zonë sizmike. Tani, me pallatet e dëmtuara atje, nuk e di, si do të veprojë? Pallatet që do të shpallen për të, për të shkatëruar, do shkatërohen. E para, e dyta, përsa i përket pjesës vetëm kombinatit zonë sizmike, unë pavarësisht se e rri goxha i azhurnuar me këto pjesë në institutin e sizmologjisë, nuk e kam dëgjuar specifikisht zona e kombinatit po dhe ke Yzberishi jo, e ke parasysh, pra nuk më duket kaq specifike kjo pjesë. Bizotun ende ankthit e njerëzit. Pikërisht, dhe i mirë kuptoj shumë dhe edhe një herë doja të thoja që falenderoj çdo qytetar, çdo banor të zonave rurale për mirë kuptimin, por edhe ato shikojnë që jemi 24 orë në punë, jemi 24 orë në ndihmë të qytetarëve me gjithçka. Faleminderit shumë që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Ndoqët këtë bisedë me zotin Seferi, edhe njerë ju kërkojnë ndjesë që nuk arrita dot të përcilja tek zotin Seferi gjitha pyetjet tuaja, por zgjidhjen ju a dha, çdo pyetje që mund të keni, drejtojuni qendrës më të afërt, njësisë tuaj bashkiake, por nëse ndeshni në rrugë një nga ata punonjësit që mban këtu të varur bexhin e bashkisë, mund t'i drejtojeni dhe atij zotrie apo zonja për të marrë përgjigjen e pyetjes që keni. Faleminderit, shkojmë në publicitet.